ku po hymë, si që e trukuar gara 14 maj, ku opozita ishte pa simbolet e saj, pa financimin e saj, pa komisionerët e saj, në një agresion të përgjithshëm, e njëjta gjë po tenton si skenar të përsëritet në zgjedhjet e pranverës, ku shkojmë që opozita të jetë pa shefin e saj, pa lidrin që është Sali Berisha. Mirë, dua kaloj pak nga Zoti Berisha tek ajo që ka qenë lajmi kryesor javës së kaluar, publikimi i ekipit kryesor që do garoj në zgjedhjet e vitit 2025 nga ana juaj si nga Partia Socialiste. Unë besoj në rastin tuaj jeni ndër të paktët e emra, por ndoshta këtë besoj ndër shumë të tjerë që jeni në vendin e duhur. Por po e filloj me PD-n. Pse është kaq e vështirë të kemi figura të reja nga jugu në veri nga lindja në Perëndim? Pse është kaq e vështirë të ke rinovimi i thellë i Partisë Demokratike, ose paktën kështu duket? Por nuk qëndron si konstatim, mendoj unë, me gjithë respektin për ju, sepse nuk e di kush mund konsiderohet. Sigurisht aty ka politikan karriere të grupi politikan që kanë ndoshta një histori gjatë, kanë histori humbjesh dhe suksesesh, se politika shfaqet e tillë dhe për drejtuesit e Partisë Socialiste, ata kanë humbur një pjesë prej tyre në 2005, po, ndalemi, 2009. Po, i marrim me radhë. Do kalojmë dhe atje. Më duhet dhe mendimi juaj edhe për atë. Nuk mund të them që Ervin Saljani është një politikan i vjetër. Nuk mund të them që Gazmend Barri është një politikan i vjetër, që Belind Kyllici është një politikan i vjetër, që Të Mora Lizoti është një politikan i vjetër. Madje e lunë nuk e konsideroj vetën, sepse jam në tre vitet e para dhe nuk mendoj të kemë ndonjë përgjësi. Jo, pa tjetër, unë me thash për ju, bje dakorde me për Zotin Saljani, pra, është një gërshtim, do shatë e Zotin Bardi, po emrat e tjerë janë është një më shumë i karirë humë, se Zotin Gjekmarka. Nuk është të thënë, ata dhe kanë fituar dhe kanë humbur, si që kanë dollur me ato të Partitë Socialiste, që dhe kanë fituar dhe kanë humbur, kështu që nuk mund të klasifikohet. Por mund të them që është një grup me epërsi të madhe morale në krahasim me drejtuesit e Partisë Socialiste që mbajnë një përgjegjësi për një qeverisje të keqe 12 vjeçare të shqiptarëve, të cilët janë bërë avokat të çdo skandali dhe të çdo korrupsioni që ka ndodhur në Shqipëri, personazhe që shumë prej tyre praktikisht janë nën pragun e spakut dhe janë të vendosur në këto vende për të shpëtuar gjuetisë së drejtësisë në mënyrë që pushteti të ushtroj presion mbi drejtësinë dhe këta të ushqejnë me vota në shumë segmente mbase edhe të palishme me suport financiar dhe kriminal në disa qarqe të vendit. Deputetet tonë, dhe themi të Partisë Demokratike, ose jo që janë drejtues qarqesh, asnjë prej tyre nuk rezulton në bisedat e kriminelve, asnjëri prej tyre nuk ka përgjegjësi për shpresat e zhgënjyrat e shqiptarëve, për fatalitetet që kemi psuar tash 12 vite, është fare e qartë që tek Partia Socialiste ndryshon gjithçka që të mos ndryshoj asgjë, bëhet zhurmë, një herë tavë, një herë tepsi, një herë timon, një herë të ri që do hynë 10 vjetër që do punojnë për trit, në thelb bëhet një rrëmuje madhe që të shpëtoj ai që është strumullari i gjithë gjës, shefi i tyre Edi Rama. Po, më lejoni edhe pak të insistoj te lista juaj, pastaj do kalojmë edhe te ajo e Partisë Socialiste. Disa emra kanë qenë të njëjtët edhe në 2021-in. Qarku Vlor, Gjirokastër, edhe disa qarqe të tjera. Kam parë edhe zëra brenda PD-s, detori komunikimit. Më konkretisht ka thënë që ndoshta Zoti Sheu duhet të tërhiqej. Pra kanë qenë diskutime që janë edhe vendime që janë marrë pas konsultave apo janë vendosur me komunikime dhe me negociata personale. Nëse do ju kërkohi ju të bënit një list dëshirash Partinë Demokratike, sigurisht do bënit një grup tjetër. Ndoshta do bëja një grup tjetër. Mbas edhe Sali Berisha, nëse do e ribënte sot